Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky e shprehur së fundmi se bota duhet të përgjigjet pasi Rusia tha se kishte lëshuar një lloj të ri rakete balistike. Arma u përdor në qytetin lindor të Ukrainës Dnipro të njëjtën. Zelensky akuzoi presidentin rus Putin për një përshkallëzim të qartë dhe të ashpër të konfliktit. Përdorimi një rakete balistike kundër Ukrainës është një provë më shumë se Rusia nuk ka interes për paqen. Ky veprim është një hap i dytë i udhëheqësit rus Vladimir Putin në përshkallëzimin e luftës. Teksa i parë ishte përdorimi më shumë se 10.000 ushtarëve të Koresë së Veriut në konfliktin në vazhdim. Putin shpërfill thirrjet nga Kina, Brazili, vendet europiane, Shtetet e Bashkuara e tjerë. Bota duhet të përgjigjet. Ndërsa nga ana e tij, presidenti rus Putin tha se po i kundërpërgjigjej faktit që Ukraina përdori armë perëndimore me rreze të gjatë veprimi brenda Rusisë. Gjatë një fjalimi televiziv drejtuar kombit, Putin paralajmëroi gjithashtu se forcat e tij mund të sulmojnë objekte ushtarake të vendeve perëndimore, të cilat kanë lejuar përdorimin e armëve të tyre kundër Rusisë. Përdorimi nga armiku i armëve të tilla nuk është në gjendje të ndryshojë rrjedhën e veprimeve ushtarake në zonën e operacionit special ushtarak. Ne mendojmë se është e drejtë të përdorim armët tona kundër objekteve ushtarake të atyre vendeve që lejojnë armët të tyre të përdoren kundër objekteve tona. Nëse dikush dyshon për këtë e kanë gabim, gjithmonë të ketë një përgjigje. Rusia ka furnizuar Korenë e Veriut me raketa kundërajrore në këmbim të marrjes së mira trupave koreano verior, tha të premten një zyrtar i lartë i Koresë së Jugut. Shtetet e Bashkuara, Korea e Jugut dhe vendet e tjera. Shprehen se Korea e Veriut i ka dërguar më shumë se 10.000 trupa Rusisë për ta ndihmuar në luftë kundër Ukrainës, ndërkohë Korea e Veriut ka gjasa të ketë marrë më shumë se 1.000.000 fuçi naftë nga Rusia gjatë një periudhe 8 mujore këtë vit, në shkelje të sanksioneve të OKB-s, sipas një analize bazuar në imazhet satelitore të publikuara nga qendra e burimit të hapur me bazë në Mbretërinë e Bashkuar.